Diçe ke me një të hash vëtëm ata që të pëlqen. A është kjo gjë e mirë apo e keqe? E keqe sigurisht. Mendoj që pas disa vitesh do shëndoshesh e do të bëhesh sa një ri dhe pastaj do të thrasin ariu i rënd. Sa shaka e keqe. Shaka e vërtet o sejt. Babi po harxhon gjysmën e pasurisë vetëm ushim për ty. Na lër neve gjysmën tjetër. Natën e mirë. Çfarë ndodhi? Po bëja shaka me të dhe u mërzit. A ti interesojnë vetëm gjërat e veta, moj vajzë mirë mang. Çfarë? Mos të lëviz me natën aq shumë sa të trembesh. Tani e kalove kufirin. Më friksove shumë. Largo më shkurt ta biqe. Çfarë ke kështu? Pyet atë. Çfarë i bëra asaj? Po bëja shaka me të. Më thuaj, a do të luash nesër në ndeshjen e qytetit? Po. A vetëm me kom do luash? Mos ta ka thënë njëri se do luaj me vesh për shembull? Jo. Por që të fitoni, duhet të luani me këmbë dhe duart gjithashtu. Aman, ku ti thua? Ju nuk merrni shumë vesh nga futbolli, përveç meje. Provokues. Çfarë ka ndodhur me ty? Pyet këtë mendjeletin këtu. Çfarë ndodhi? Po bëja shaka me të. Po lera të. Ti si je një herë, o gjukatës i familjes? Mirë jam, falenderimet i takojnë Allahut. Po ti? Mirë, edhe unë Sokrat. Mos do bësh shaka dhe me mua, natën e mirë. Pafshëndra të bukura, Sokrat. O mami, o babi, o vëlezër, më ndihmoni, më ndihmoni. Jo, mos më afroni, ju lutem. Mos ki frik, jemi ne, vëlezërit e tu. Qësht kjo shaka ka që keqe? Pse mos ndoshtë të shakat e tua ndaj nesh ishin të buta? Por, o Abdurrahman, a lejohet që të keqen, ta kthejmë të keqe? Që të suhu e nes, ne nuk përbim shaka, të rritat ka nikur më të vërtit, dhe jashtë në rrugë, po merë me rrugullimin e tyre. Por, kur dëgjuam të bërtiturat e tua, erdhëm të këti. Me të vërtit? Po. Po edhe pse shakat e tua ndaj nesh ishin shumë të pahishme, ne nuk donim të ta kthenim në të njëjtën mënyrë siç u solle ti, por erdhëm të ndriçonim dhomën për ty. Unë ju kërkoj ndjesë o vëllezërit e mi, por unë thjesht po bëja shaka. E po, mos bëj shaka të pahishme, dhe merr si shembull të dërguarin e Zotit. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të. A ka pas bërë shaka profeti Muhammed, paqja dhe bekimi të Allahut qofshin mbi të? Po. Po si i bën të shakat? Bën të shaka me fjalë të vërteta, pa gënjeshtër dhe pa lënduar askënd. Dhe do të tregoj një rast të tij në lidhje me shakat nga Enes ibn Malik. Allahu qoftë i kënaqur me të. Transmetohet se profeti Muhammed, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi të, i ka thënë: "O ti, me dy vesh." Nuk e ka quajtur me pseudonimin poshtërues dhe as tërpërues dhe nuk është tallur me të. Por ka bërë shaka me të në mënyrë të butë. E ka bërë të qesh dhe të mos natoset apo të ndihet në siklet. Ju kërkon ndjes. Erdhën dritët më në fund. Pse i mbajnë akoma ato elektrik në përduar? Ndërkohë që kanë ndërçim. Me sa duket, kësaj ralli që vjen, do të na duhet të fikin dritat me qëllim. Jo, jo, e morëm simin tim.